një shtyrje për tortën, pra një kaosi për tortën. Shohim, pra vërtet se çfarë ndodh, vërtet nuk i pranoj këto pamje gjithsesi, megjithatë, pra nuk e di se çfarë të bëjmë. Janë jashtë normale se një feste dhe qytetarët ndoshta duhet të tregohen pak më të matur, sigurisht është e pamundur të flasim që këtu nuk na dëgjojnë ne, por ndoshta duhet komunikuar, nuk e di se kush mund ta bëjë këtë gjë pra. Është edhe ekrani ëh që është atje ku ne i jemi, mund ta shohin dhe veten si ka fundit. Megjithatë është ndoshta mirë që dikush t'ju drejtohet me një mikrofon pra i cili t'u thot pra që ka tort për gjithë dhe nuk ka mbaruar. Ok, vazhdojmë me të tjera momente nga festimet, sepse kemi pasur mjaft momente.